Kolegë deputet, ne do t'i votojmë të treja këto ligje të cilat janë pjesë e detyrave të shtëpisë për këtë kuvend, për këtë na kanë zgjedhur qytetarët shqiptar. Ende nuk i dim arsyet sepse Partia Demokratike ndjes past e ka bojkotuar këtë seancë, por shpresoj shumë që të jetë në seancat ndihmë. Kush mendon se mund t'i bëj presion deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për të ushtruar detyrën e tyre në përputhje me kushtetutën dhe detyrimin që Kuvendi ka për të vijuar punën në këtë moment historik të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, e ka shumë gabim. Jo sot, po çdo ditë ky kuvend deri në maj të vitit 2029 do ta vazhdoj ta ushtroj mandatin që na kanë besuar qytetarët shqiptar, dhe grupi parlamentar i Partisë Socialiste do t'i qëndroj besnik plot 850.177 votave që na kanë sjellë në këtë sallë. Dua që në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të shumicës qeverisë së këtij vendi, të dënojmë aktet e dhunës të inspiruara dhe të frymëzuara nga individ kriminal të përfshirë brenda protestës. Ne kemi treguar qytetarëve shqiptar vetëm pak prej tyre të cilët janë të përfshirë në aktivitet kriminal të trafikut ndërkombëtar drogës, në aktivitet kriminal të grabitjes, të dhunës. Sfundmi një individ nga Lezhë, një far Anton Froku, që është një ndër profilet më të paimagjinueshme të banditizmit dhe të kriminalitetit të kësaj proteste, i cili në këto moment që flasim është në kërkim nga policia e shtetit për dhunë brenda familjes, se vetëm këta mund të kesh që ditën proteste, natën, në mënyrë barbare dhunojnë bashkëshorten e vet. I kërkoj policisë që këtë individ ta gjej menjëherë dhe t'u nxirrë dhe t'u tregoj gjithë tyre flamingove dhe gjithë tyre shoqatave, organizatave jo qeveritare që dalin protestë në mbrojtje të barazisë gjinore, për cilët i kemi mbështetur, do vazhdojmë të mbështesim, nuk kemi bërë kurrë pishman, por do mirëprisja ndonjërin prej këtyre organizatave që të distancojnë nga këta individ që penetrojnë brenda asaj proteste, edhe bëjnë pisat protest. 3 punonjës policie janë në këto moment plagosur, të lënduar rënd, gjakosur, dhe ky kuvend nuk mund të rri dhe nuk mund të hesht pa i thënë çdo kujt, kushdo që tenton ngrejt dorën kundër policisë shtetit, ka ngritur dorën kundër vetë shtetit. Gjaku i punonjësve të policisë është gjaku i shtetit. Gjaku i atyre 3 punonjësve të policisë për të mbrojtur institucionin e parlamentit është gjaku i shtetit. Nazizmi kështu lindi, duke sulmuar Reichstagun, duke i vënë zjarrin parlamentit. Këta nuk kanë asnjë dallim. Dhe prandaj qëndrimi i këtij kuvendi duhet të jetë i qartë, jo i ndarë në krah. Këta e humbën davan që ditën e parë, nuk kanë pasur kurrë besim se këta mund të jenë një parti që dinë çfarë është shteti. Arritën deri në pikën sa sot u tremën nga vezët. Nuk erdhën të bëjnë detyrën e shtetit për shkak se kishin frikë nga vezët. Megjithatë, detyra jonë është të vazhdojmë përpara në detyrën tonë historike që brenda këtij mandati ta bëjmë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Evropian. Protestuesve, në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, dua të jem i drejtë për drejtë. Pak ditë na ndajnë nga momenti kur koha e dialogut me ju që kishit arsye legjitime për të protestuar, po vjen.
që nga shqetësimet për natyrën deri tek zemrimi ndaj gjithë kujt për jush, ndaj atyre që kanë shpërdoruar besimin mbi karrigen e pushtetit dhënë nga Partia Socialiste. Arsyet e sinqerta të protestës nga ana jonë janë të gatshme, jemi të gatshëm t'i dëgjojmë dhe sigurisht të reflektojmë duke i dëgjuar ato. Dhe prandaj besoj shumë, siç e thash edhe në një qendrim publik dje, po sot mund ta them në emër të këtij grupi që kam nderin e madh, të jem kryetari i këtij grupi më i madhi që ka pasur ndonjëherë Partia Socialiste, kam besim shumë që qytetaria e bukur e bulevardit Flamingove do të distancohet edhe më shumë se sa e bëri dje nga dhuna e këtyre mbeturinave politike dhe sociale që kanë marrë peng protesta. Protesta nuk ka asgjë të përbashkët me këta individ kriminal, të cilët duan ta përdorin dhe po e përdorin protestën për qëllimet e tyre të pista, qëllime të interferencave të huaja. Kush në Shqipëri nuk e beson dot më se këtu është dorë e huaj që sot po paguan para për të destabilizuar Shqipërinë, duhet ta kuptoj qartë që kjo është jo vetëm Irani, jo vetëm vende tjera fqinje që nuk duan ta shohin Shqipërinë të zhvilluar në turizëm, por dhe aktorë tjerë përfshirë këtu Kremlinin. Faleminderit shumë. Faleminderit.